Ngjarja e rëndë e djegjes së një pallati shumëkatësh në Tiranë ka rikthyer në vëmendje një problem të hershëm, por shpesh të neglizhuar, sigurinë dhe cilësinë e ndërtesave të banimit, ndërsa hetimet për shkaqe dhe përgjegjësitë vijojnë në kryeqytet. Shqetësimet e ngjashme po ngrihen edhe në Vlorë, ku një numër i konsiderueshëm pallatesh, kryesisht të ndërtuara vite më parë, paraqesin probleme të dukshme strukturore dhe mirëmbajtjeje. Gjatë një vëzhgimi të realizuar këtë të martë në zonën e Skelës, janë konstatuar dëmtime në fasadat e disa pallateve, në shumë raste pjesë të betonit janë shkëputur tashmë, ndërsa segmente të tjera duken në prag rënjeje. Kjo situatë përbën një rrezik të drejtpërdrejtë për kalimtarët, por edhe për vetë banorët e këtyre ndërtesave. Problematika nuk lidhet vetëm me rrezikun nga zjarret, por edhe me amortizimin e theksuar të fasadave dhe elementeve të jashtëm të strukturave. Në veçanti shqetësues është fakti që dëmtimet prekin edhe balkonet. Pjesë të shkëputura vijnë kryesisht nga këto zona, duke ngritur dyshime serioze për qëndrueshmërinë e tyre. Një shëmbje e mundshme e balkoneve do të kishte pasoja të rënda, duke e bërë situatën edhe më të rrezikshme. Ndërhyrja në kohë është thelbësore për të shmangur incidente të mundshme. Institucionet përgjegjëse duhet të intensifikojnë kontrollet teknike dhe të ndërmarrin inspektime të detajuara në të gjitha pallatet që shfaqin probleme. Një proces i tillë duhet të përfshijë jo vetëm vlerësimin e gjendjes aktuale, por edhe marrjen e masave konkrete për riparimin dhe përforcimin e strukturave të dëmtuara. Në kushtet kur siguria publike është në lojë, reagimi institucional nuk duhet të vonojë. Banorët nga ana tjetër kërkojnë më shumë transparencë dhe ndërhyrje të shpejtë për të garantuar jetën dhe pronën e tyre. Situata në Vlorë shërben si një sinjal paralajmërues se probleme strukturore në ndërtesa kërkojnë vëmendje të menjëhershme dhe zgjidhje konkrete.